Мишель Здрава, ТЕД Вече Дюсма, школа Василь Шанто, Тиран. Shumë pasione. Kam fituar olimpiadën e klasës së dytë në matematikë dhe gjuhë. Por unë sot nuk kam arritur që të shfaq talentet e mia, por sot unë kam arritur që të trajtojmë disa probleme të shkollës sime. E janë i të shohim bashkë. Kjo është një pustet e hapur e cila është shumë e rrezikshme për fëmijët që luajnë në oborrin e shkollës. Këtu jemi në tualetin e vajzave. Kjo derë është e mbyllur sepse bidea e saj është e thyer. Kjo derë nuk mbyllet. Sepse s'ka dorez. Kjo derë është e thyer. Në këtë banjo nuk ka ujë. Një problem tjetër që nuk është zgjidhur ndër vite është mbi popullimi i klasave dhe mësimi me dy turne. Në tekstet shkollore, gjatë mësimit na hasin probleme. Ja, në gjuhën shqipe është shkruar kjo frazë. Tani mund të shkruaj letra, nuk është e vështirë, vetëm se shkrimi duhet ta bëj të pjerët. Në klasën e parë, ne mezi mësuam që të shkruanim drejt. Tani, ky libër thotë që ne duhet të mësojmë të shkruajmë pjerët. Në dimër ne hasim probleme në klasë. Sepse kemi vetëm një kalorifer për të ngrohur dhe detyrohemi të shkruajmë me xhupa. Për mua nuk ka rëndësi votimi, por shqetësimet që unë trajtova të gjitha do pak zgjidhje. Ju përshëndes të gjithëve.